Partia Demokratike ka ngulë se nuk mund të zgjidhet prokurori i përgjithshëm, qoftë edhe ky i përkohshëm, pa kaluar më parë testin e vettingut. Deputeti Oert Bylykbashi i quajnë qasjet e mazhorancës paradokset e Edi Ramës me reformën e drejtësi. Ligji parashikon që prokurori i përgjithshëm në detyrë e humbet vendin e punës nëse nuk kalon vettingun. Por ama prokurori i përgjithshëm i përkohshëm mund të fillojë ka punë pa bërë vetting. Një prokuror i thjesht humbet vendin e punës nëse nuk kalon vettingun. Ama shefi i tij, prokurori i përgjithshëm i përkohshëm mund të caktohet nga Rama edhe pa vetting. Shkruan Bylykbashi në Facebook. Deputeti demokrat argumenton se një njerëz që nuk ka kaluar filtrat e vettingut nuk mund të vendoset në majtë piramidës së hetimit me shumicë të thjeshtë. Prokurori i përgjithshëm i përhershëm duhet të zgjidhet pasi kalon vettingun dhe edhe pse është më i sigurt nga ana e integritetit, duhet zgjedhur me 84 vota që të mos e kap kryeministri. Prokurori i përgjithshëm i përkohshëm, i cili sipas Ramës zgjidhet pa bërë vetting, pra nuk ka garanci për integritetin e tij, mund të zgjidhë ka me vetëm 36 votat e kryeministrit. Pra, e kap dhe fut në xhep kryeministri. Pasi ju a lodhën kokën më shumë se 2 vjet me këtë vettingun, na doli që vettingu qën ka rrjet për peshq të vegjël. Për të mëdhenjt, nuk bëka. Paradokset e sharlatanizmit. Përfundon Bylykbashi. Pavarësisht oponentës e opozitës, PS ka hapur garën për krye prokuror dhe kandidatët kanë afat të aplikojnë pranë komisionit të ligjeve deri pas ditën e së martës.